Specialistët e drejtorisë së ekstensionit bujësor janë shpërndarë në teren për të këshilluar prodhuesit se si të veprojnë në ditët me temperaturat pazakonta për këtë periudhë. Drejtori i Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujësor në Lushnjë, Ferdinand Shani, thekson se temperaturat e larta do t'i bënin mirë frutikulturës apo të lashtave, por nëse do të ndodhin ulje të menjëhershme të tyre, atëherë dëmet do të ishin të shumta. Ndryshimet klimatike kanë bërë që të kemi shumë luhatje temperaturave. Domosdo që luhatje temperaturave ndikojnë negativisht në bim. Në këtë periudhë që jemi neve, është normale që temperaturat jenë të ulta. Dhe kjo do ishte më mirë për ndikimin që japin kryesisht në pemë frutore, për luftimin e smundjeve dhe dëmtuesve. Specialistët janë në teren dhe këshilla kryesore e tyre është kryerja e spërkatjeve dimërore. Kërkesat më të mëdha për ndihmë vijnë nga fermerët e serave, bimet e të cilave po shfaqin probleme nga luhatjet e temperaturave. Fermerët duhet të veprojnë në bazë të temperaturave, kështu veprojnë edhe plerat, të cilët hidhen në serë nga zbërthimet ose nga përthithjat që i bëjnë në rrejt. Ne japim këshillat e tona, çdo rast specifik që ndeshim të teren. Ne kemi një planifikim që bëjmë për problemet që do trajtojmë fermerët, njëkohësisht koordinojmë edhe me ta për problemet që aty u dalin të re. Janë mbi 25 specialistë të ekstensionit në teren, të cilët sipas një grafiku të caktuar, po kontaktojnë me fermerët në të gjithë qarkun e fierit, për të parë nga afër problemet dhe për të dhënë këshilla në sektorin e bujqësisë.